Gjykata në Gjakov e la të lirë do Gjikolajn, ndaj ti rëndon të akuza për vrasjen me eksploziv të Haxhi Ahmetit. Tash, prokuroria ka bërë kërkesë që të rigjykohet gjithë procesi, por ky rast pra të kthehet edhe një herë në rigjykim pasi sipas prokurorisë vendimi i gjykatës polirim përmban shkelje të rënda. Në një linjë të drejtpërdrejt me të reja të lidhur me këtë ngjarje dhe gjithë procesin na kthehet Gani Ahmeti, djali i të ndjerit. Përshëndetje Gani, mirë se vjen Kosova Today. Përshëndetje Kosova Today. Faleminderit që je këtu. Si e ke pritur lajmin apo kërkesën e prokurorisë që gjithë procesi të kthehet në rigjykim? Po me thonë drejtën këto kam pritur se kam pas rigjykim, kam pas ankesë kundër prokurorës, kam pas kundër avokatit tam, se këtu u bosh kjo lidhje se se kemi pritur asnjë. Kur nje se kemi pritur se një vrasje me pagesë me këtë provat, me gjitha provat e lirojnë pe akuzë. Dhe e mua shkresin edhe shkresin e zonis e vihirë gashit përkurës, se aty e thot që gjithë e shkellit i kanë, që ka bo ankes në apel. Po cilat janë shkellit e rënda që pretendon prokuroria? Po shkellit e rënda janë që ka dëshmitar, ka SMS-a ku ka bisedue, ka këtë gjitha provat i kanë pas, po gjykata Gjakovës e ka liru, tashojmë gjykata apelit. Ti ishe në gjykata ditë kërë shpalë vendimi për lirimin e do të Gjikolajt? Po, unëm po në të në gjykat, ku zëtëri Ilirash ka të histori e shpalëve të pafajshëm, edhe se kështë dëshmitar, kështë prova, kështë SMS-a, i ka pas, të gjitha i ka pas, e ka shpalë pafajshëm, dhe i në befasu, të tonë i në befasu, po të ashe për vendimin e gjykatës e apelit, dhe presë që të marë mosa edhe kuna i gjyqtarit, se ka bo këtë akt, edhe presë dhe drejtësia të delë. Po, Gani, për edhe shikuesi që përna shohin, duhet kujtuar, sepse imbasi jo gjithë e kam përcjellu rastin tëndë, si pas akuzës përpiluar më 5 gusht të vitit 2022 nga Prokuroria Themelore në Prizren, i pandehurit do Gjikolaj, po akuzohi se me 14-tor të vitit 2018 në fshatin Smolic Komunës e Gjakovës, ka privuar nga jetat ndjerin Haxhi Ahmeti, pra Haxhiu ka qenë babajut. Akta akuza thoshte se Gjikolaj kështë vendosur eksploziv në duar në dyert e oborit tuaj. Po. Dhe aty ka pas edhe kamera. Aty ka pas edhe kamera, edhe janë ndalë edhe shmitar në gjukat, ku kanë po dhe Gjikolin që bapturën së ronda në Gjakov, ku ka thirë babën tam. Hadhe kështë papim kafe, që ka qenë gjithë një mashtrim. Hadhe papim kafe me mashtru babën tam me e prejë në besë. Ka edhe dëshmitar, jenë edhe në kona dëshmitar, në kona edhe provat SMS-e si ka shku të Gjikola, të gjitha në kona këto, por gjyqtari e ka marrë një vendim, se unë tash e lusë gjykatën e apelit, që të mërë mosë edhe ndaj kona gjyqtarit, dhe të këtën gjithë rastin, të shërtojnë rastin që është duhet më shërtu. Sa vite ka qenë në burg, Gjikolaj? Dhe ja 5 vjetë ka qenë. Dhe sa të të kërkonit jo që ajtë të denohi, nëse konstatohet se ajtë ka qenë për simulit që li ka vrarë baban tënë? Unë kërkoj për gjykatës apelit, edhe është vrasi babës, edhe kërkoj që të ebë një denim burgim dhe prejeqë. Dhe kërkoj që gjykatë apelit të nënëshoj fletë arrest këma e ti, të arrestonë dhe të amërë rasin në durë. Por, edhe adin, se gjukata apelit ashe ka mërë vendimin edhe të prokurorisë, ka mërë gjitha shkeset ashe ka ndohë gjukata apelit, ku ka SMS, ku ka dëshmitarë se tëjnë e kem pame, Haxhi Ahmeti, ku ka thirë do dhe të ndjerim babën tim, që babturën së ronda, i ka thonë hadë të kuën, e ka mashtru, ka edhe do dhe gjukula ka thonë se kur një jetën e vetë se ka pa babën tam, edhe ka dëshmitarë, ka fakte, ka SMS-a, janë kamerat, unë e disë në ekspertizë në përshkinë, se disë se aty u bo një mashtrim, e disë se aty u bo korupcion një madhe. Pra të arsye, unë e kërkoj të ashtë... Pra, ti dyshon që me para është në bëllur kërë rast, këtë po thua ti? Po, aja është pa tjetër.
Por, a e ke taku Gjikolajn pasi u la i lira, po atë ka kontaktu, apo i nësë qaru, diçka në gjajshëm në këtë? Por, vëllaj mu, aja s'ka shkona më kontaktu, asë të kom taku, sot jenë jetë a me jetu, e mu s'ka shkona më taku. Unë e kërkoj për juve, kërkoj për gjukatës e apelit, të në shenje fletë arrest, dhe ta rëshëton gjithë këjtë rastin, dhe edhe ndaj gjyqtarit. Po pse je kaq i bindur nga ne, që ky është personi që ja mori jetën prindit tuaj? Po jam i bindur se ky ka bo, jam i bindur se ky e ka bo më tam non-stop, edhe në SMS-a. Edhe dhe Gjikola njifet në Gjakovë, e të tonë njojën si vras me pagjes. Po kush e pagoj? Kush e pagoj e kom thonë një herë. Po për shikuesit që na shohin tash, se s'kam përcjellur këtë ngjarje. Po për shikuesit që na shohin tash, nuk kem kohë. As kur një jetë me familjen e me kërkon të lashës ka pas. Përveç Baram Ahmeti, familjes Baram Ahmeti. Ma kanë vrarë dhe vllavin. Dhe lutë gjykatën apelit tash ta ti rishëton se kam dy viktima. Kam babën, e kam vllavin e vrarë, e kam babën e vrarë me eksploziv. Dhe ka gjykata apelit tash i ka krejt, i ka dëshmitar, i ka provat, i ka SMS-at, i ka kret, ku gjukata gjakotës i ka hedhë pusht. Ta është e kombinit të gjukata apelit dhe lësë gjukatën e apelit, që sa ma shpetë të në qëllin fletë arres këma e ti, mos talent lirë, se mundet me ndodhe edhe në i sanë, se e vratë në pangirë. Qka mundet me ndodhe, Gani? Qka druan ti që të ndodhe? Për vëllë me të kazu drajtën të shumë e me ti vetëmi në familje, se kom frikën as pej duhet, se as pej bajramit, as tipi kje që qeq. Veq e kom frikën që ma bojnë ti në zek, su ka ja kanë bo lau, su ka ja kanë bo bobs. Atëherë... Po kush do t'a bëj, Gani? Kush? Prej kujt ki frikë? Po e kom frikën pej bajramametit dhe pej do të gjikullë, si do t'a bojnë ti në zek. As njerë s'ke kontaktuar me agjen më? Urna? S'ke kontaktuar as njerë me agjen tëndë më? Po të kom shka me kontaktu në më ta, se ata i mi kanë bërë dy viktima, shka kom kontaktu në më ta. E kalon një në rizikëshmëri të lorë dhe e kalon njëri të Gjikolajn. Ne kemi pas edhe avokatin e do Gjikolajn pasi u shpalli lirë këtu në studio. E kemi pas edhe në atë moment kom lyp me mështje dhe mu me jua, dhe drekë, baj, se ku fjallin përfëndimtore, Gjemalia Demi, u kondër gazetorë, ka pas gazetarë, ka pas polit Gjakovës, ku arë zëtër Gjemë Elia Demi, pa gjukatës, pasu ku krypë të jale për nërtarë, tha, gani, po më vjenë shumë keqë për familjes jo një. Tha, shpëti më tarë, keqë nuk e më bërë një vasë me pagjesë. Dhe, po të betur në zëtë, mu ka këthy Gjemë Elia Demi, se ka dëshmitarë, ka dhe, u kënë edhe gazetarë aty, tha, e di, bërgani, e di, se së ta ka bërë brasën, po në tha, e kom klientë. Me gjitha të avokati është avokat dhe për të punë është mbronë këtë që duhet mbrojtor. E në regull është, amone e tash, e lëzë gjikatën apelit të rëshërtëm këtë dëndim të është të dënë edhe që ka bo gjyqtari i Gjakovës, se me këtë provat, gjdo konë botë këshëj, gjdo konë botë, provat, faktet, SMS-at, dalin dëshmitarë. Po me që po i përmend ka të shpesh të SMS-a, Gani, që ka thuhet mdo SMS-a? Qka thuhet në SMS-a, thuhet se po kërkuan me taku prindin tim. Edhe njëherë? Do Gjikola. Do Gjikola ka shkru me familjat mi që kërkuan me taku prindin tim të ndjenë Haji Ahmeti. Këto SMS-a janë paracitur edhe në gjykatë, nëse janë të tila. Po, i ka dhe prokurorja. Do Gjikola ka thonë si kur nuk majtë me Haji Ahmeti, i ka prokurorja. Prokurorja ka lip dënim maksimum. Prokurorja ka lip dënim maksimum, ju e dini edhe gjithë e dini se mu zisë herë më kanë qitë për gjukatë, zëtë Elie Rash, kam zisë herë më ka që për bobë të emi në malë se folë dhe këmë e folë, këmë bërë, kemi bërë në kesa, kemi bërë dhe ma nëjtë në kesa. Do me thonë si ka mërë për bosë asë një dëshmitar, asë një fak, asë një sënë si ka mërë për bosë, heqë. Pra të arsë ju ka bërë në kesë, tash ka bërë e vehe e gashë, gjukatë së apelit. Po që ka nëse rasti nuk thejet në rëgjykem? Shak me bom, masë nëse, s'kam shka bëj. Ka një falimderit që ishe drejt për drejt në Kosova Today. Te dhe gjithë të tjerët, do e keni hapsirën sarë që ju duhet për të ngritur zërin për ato që pretendoni se janë bërë për drejtësi nda jush. Urojmë shumë që drejtësia të triumfoj
Natyrisht, ne i obligojmë edhe personave që i përmendet gjatë kësaj interviste të ua krijojmë hapësirën nëse ata duan dhe do ta kenë hapësirën çdo herë në Kosova Today. Faleminderit gani shumë. Uroj që drejtësia të bëj punën më e saj më së miri. Faleminderit shumë, mirë pashë. Pra ishim kështu drejt për së drejti me Gani Ahmetin, që është i biri i Haxhi Ahmetit, që tashmë pra këtë rasti lidhej me të, dhe Haxhiu tashmë është i vdekur nga se dyshohet se vite më parë dikush ja vuri një eksploziv para uborit të shtëpisë. Rasti ishte mbyllur, Doxhi Kola ishte liruar, ndërko, si që dhe e kuptuat edhe nga Ganiu, tashmë ka qenë prokuroria jo që ka kërkuar gjykimin e gjithë procesit. Por që naturisht, për më trejat rreth këti rastin, ne do ju mbajmë të informuar, si që bëjmë me çdo rast tjetër, ndërko në vazhdim do shkëputemi me pak publicitet, dhe më pas do rikthehemi me një debat zjartë mbi fenomenin e TikTokut. Në fakt, është një nën e dy fëmijëve, e cila e lë vetën deri në base edhe gjeste të jetë denigruese për pak para që i merë në TikTok. Suada Muqa është personazhi në fjalë dhe për këtë kemi krijuar një panel diskutimi. Kthehemi pas pak.